Mirëmbrëma gjithëve të nderuar teleshikues, ndër të tjera në këtë edicion informativ do të dishni, zhvillohet mes tensione seanca e sotme parlamentare. Deputetët e opozitës bllokojnë foltoren, majoranca vjon me rendin e ditës. Bllokimi i akseve rrugore është vepër e dënueshme nga Kodi Penal. Policia e shtetit paralajmëron opozitën për protestën e të martës, garantojnë tubimet por brenda kuadrit ligjor. Arestimi imi ishte një rëmbim kriminal, Ilir Meta flet një javë pas ndalimit, plani hartuar nga Rama dhe Dumani në prag të zgjedhjeve parlamentare. Reforma në drejtësi do të përmirësohet, por kthim prapa nuk ka. Kryetari i Komisionit Antikorrupsion Fatmir Xhafaj fton opozitën të bëhet pjesë, institucionet e drejtësisë do të kontribuojnë me ekspertë. Skuterët elektrik shkaktojnë probleme tek të rinj, çdo ditë të paktën 2 persona paraqiten me dëmtime. Mjekët tregojnë se përplasjet janë të forta dhe me pasoja afatgjata. Këto edhe shumë informacione të tjera, më njëherë pas siklës. Edhe njëherë mirëmbrëma gjithëve, kjo është revista televizive, unë jam Blerta Tafani. Seanca plenare e kësaj të hënë ka nisur sërish me tensione. Deputetët e papërjashtuar të opozitës kanë bllokuar foltoren duke mbajtur pankarta në duar, ndërsa deputetët e majorancës kanë vijuar me rendin e ditës pavarësisht kësaj situate. Deputetët e përjashtuar të opozitës me mos paraqitjen e tyre në parlament rrëzuan skenarin e gardës, e cila kishte marrë masa duke rrethuar kuvendin me kangjëlla hekuri. Vetëm 20 minuta zgjati seanca e dedikuar për problematikat e zgjedhësve, ku fjalën e morën vetëm 4 deputetë socialistë. Janë rreth 1800 hektar toka, me 1480 familje dhe me 2900 pasuri që presin azhornimin. Gati 3.5 miliard lek, të cilat patjetër tani jemi në fund të tetorit, duhet kishin shkuar tek buqit. Deputetet demokratë që ishin në sallë mbajtën të bllokuar foltorën e kuvendit, ndërsa në duar kishin disa pankarta me syre të shkruar Fri Berisha. Ndërsa deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhe, e cila është nën hetim Gaspak, hodhi akuzën ndaj kryeministrit Edi Rama duke cilësuar atë peshkun e madh. Edi Rama seriozisht edhe a ka deklaruar kurimin e djalit vet në Amerikë, kush ja ka paguar dhe sa i ka kushtuar. Mos se ka fjalën për buxhetin që Romana Vllahutin kishte marrë nga Edi Rama për të bler deputetët e opozitës për të votuar reformën drejtësisë. Po peshku i madh në telefonin tonë se sigurisht është Edi Rama, sigurisht është Edi Rama. Seancën e drejtoi nën kryetari i kuvendit Bledi Çuçi, pasi kryetaria Elisa Spiropali ndodhet për vizitë në Vatikan. Bllokimi i akseve rrugore përbën vepër penale që ndëshkohet nga Kodi Penal. Policia e shtetit paralajmëron opozitën për protestën e nesërme, duke theksuar se do të garantojë tubimin por brenda kuadrit ligjor. Gjithsesi, policia ju kujton qytetarëve të vazhdojnë qarkullimin në rrugët alternative. Policia e shtetit ka reaguar lidhur me protestën e opozitës 8 mart, ku pritet që protestuesit të bllokojnë disa akse rrugore në vend, duke e konsideruar këtë akt si vepër penale. Madje policia e kujton opozitës që në rast të shkeljes së neni 293 do të përballet me pasoja. Në njoftimin e policisë thuhet se përfaqësues të Partisë Demokratike kanë paraqitur kërkesën për zhvillim të tubimeve nga ora 17 deri në orën 20 të datës 29 tetor në disa akse rrugore kryesore në vend, konkretisht Tiranë-Durrës pranë mbikalimit Kamzës, Durrës-Tiranë pranë mbikalimit të Shkozetit, Kashar-Milot pranë kryqëzimit Milotit, Elbasan-Tiranë tek rreth rrotullimit Bratashëshit, Durrës-Fier te rreth rrotullimit Rogozhinës dhe Levan te Pelen. Policia deklaroi se i garanton tubimin dhe protestat, por vetëm kur ato nuk bllokojnë qarkullimin e lirë të qytetarëve dhe ato mjeteve. Ndërkohë, për të ardhur në ndihmë qytetarëve që do të qarkullojnë në akset rrugore të mësipërme, policia e shtetit ka ndërmarrë masa që në rast bllokimi të devijojë qarkullimin ato mjeteve në rrugët alternative. Gjithashtu policia u bën thirrje qytetarëve që duan të shkojnë në aeroport të arrijnë atje para orës 17 ose të përdorin në rrugët alternative. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ju bën thirrje qytetarëve të vihen në krye të mosbindjes civile ditën e martë. Sipas tij, bllokimi i akseve rrugore është një paralajmërim për qeverinë. Në konferencën për mediat, kreu i opozitës e la të hapur mundësinë për të dalë me kandidat të përbashkët në zgjedhje me Partinë e Lirisë. Një ditë para mbajtjes së protestës opozitare, Sali Berisha dha detajet e organizimit. Kreu i Partisë Demokratike tha se për 3 orë do të jenë qytetarët që do të drejtojnë mosbindjet civile. I ftoj qytetarët të bashkohen
në atë protest, se po luftojmë pikrisht për interesat më jetike të çdo qytetari shqiptar kundër një regjimi të urryr anti-shqiptar. Në konferencë me gazetarët, Berishës ju kërkua të shpjegoj deklaratën e bërë nga balkoni shtëpisë së tij, drejtuar Monika Kryemadhit, për të treguar se kush është peshku i madh dhe në cilin rast ajo i ka dorëzuar 460.000 dollarë dirhamës. Për mua ishte një lloj sikur të më thoshit sa duhet të bëhet e penduar Monika Kryemadhi tek Nureddin Dumani. Po të s'mund ma thosh këte, dhe unë s'mund t'ja them kujt kur këte. Partia Demokratike nuk mbyll derën e partisë së Lirisë për të dalë në një listë vetme në zgjedhjet parlamentare të vitit 2024. Është një çështje e hapur. Partia Demokratike qëndron e hapur ndaj aleatëve të vet. Partia e Lirisë është një parti aleate. Berisha komentoi dhe takimin e kryeministrit Edi Rama me diasporën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një analizë ekonomike. Berisha tha se me mijëra dollar kushtoi ai takim, por ndërkohë që socialistët kanë nisur takimet me diasporën për të kërkuar mbështetje elektorale, PD, tha Berisha, këtë ditë do të përcaktoj koordinatorin politik të Demokratëve për diasporën. Një javë pas arrestimit, Ilirmeta ka reaguar nga paraburgimi me një letër të gjatë për mbështetësit e tij, por edhe për opinionin publik. Meta e konsideroi rëmbim të palishëm arrestimin e tij, duke mos kursyer akuzat për SPAK, Altin Dumanin dhe kryeministrin Rama. Nga paraburgimi ku ndodhet, ndërsa po jetohet nga SPAK për skandalin Qes Diasi dhe lobimin Shtetet Bashkuara, kreu i Partisë së Lirisë dha një mesazh për mbështetësit e tij dhe opinionin publik. Në reagimin e parë një javë pas arrestimit, Meta shkruan se ky ishte rëmbim i palishëm dhe kriminal, ndërsa u shpreh bindur se ky akt ishte i planifikuar prej kohësh dhe u realizua në prag të fushatës së zgjedhjeve të ardhshme. Sipas Metës, hetimet nisën që në dhjetor 2019 dhe për vite të tëra, ai thotë se Altin Dumani në bashkëpunim me Edi Ramën dhe Damian Gjiknurin, jo vetëm joshën shumë persona për të bërë deklarime të rema, por edhe intimiduan shumë të tjerë. Në mesazh Meta foli për detajet e hetimeve duke theksuar se Kasrioti Ismaili kishte lidhjet me Qes shumë përpara se ai të bëj zëvendës kryeminist dhe ministri i jashtëm. Po sipas tij, në gjithë pretendimet që ngres SPAK-u për hetimet 20 vjeçare, ka vetëm dy raste që kërkojnë sqarime. Mos deklarimi sipas tyre i shpenzimeve shëndetësore në vitin 2013 në Vien, prej 7.341 eurosh dhe në nëntor 2014, shuma prej 7.984 euro në klinikën Austri. Fatmir Xhafa i deklaroi sot nga zyrat e parlamentit se reforma në drejtësi është e pakthyeshme dhe se komisioni i posaçëm që ai drejton synon përmirësimin e saj. Xhafa i theksoi se do të propozohen mekanizma që luftojnë korrupsionin, që sigurojnë veprimin e ligjit dhe aftësojnë administratën shqiptare për të antarësuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Kryetari i Komisionit të Posaçëm Parlamentar për mirëqeverisjen antikorrupsionin dhe sundimin e ligjit, Fatmir Xhafaj, doli të hënën për para gazetarëve për të treguar rezultatet e punës së komisionit që ai drejton deri në këto çaste pa praninë e opozitës. Analiza, plani i veprimit dhe hartimi i amendamenteve ligjore po synohet të realizohet përmes një procesi të gjerë dhe profesional, konsultimi me përfshirjen e profesionistëve dhe ekspertëve të fushës, grupeve të interesit dhe shoqërisë civile. Zoti Xhafaj tha se komisioni dhe puna e tij po monitorohet nga partnerët ndërkombëtar. E kemi konsultuar procesin me partnerët ndërkombëtar, qoftë në Bruxelles, qoftë në Washington. Dhe i kemi thënë, ne do të nisim, duam të nisim të proces, si sfidë për zhvillimin e vendit. Ndërsa garantoi përpara mediave se nuk do të ketë kthim pas të reformës në drejtësi të vitit 2016. Përmes këtij procesi ne synojmë të garantojmë pakthyeshmërinë e reformës në drejtësi, konsolidimin e saj të mëtejshëm dhe njërësh rritjen e eficiencës së sistemit të drejtësisë në prishmërinë e qytetarëve shqiptar. Zoti Xhafaj tha se konsultimi do t'i digjerë. Përveç aktorëve politik dhe atyre që përfaqësohen në parlament, janë të ftuar universitetet publike dhe jo vetëm, organizata të shoqërisë civile, në mënyrë që konsultimi publik që do të vinë në këtë fazë të dytë të komisionit të jetë sa më gjithë përfshirës. Për sa i përket ndryshime kushtetuese për drejtësinë, jo, nuk ka. Përveç atyre që kanë kërkuar vetë institucionet e drejtësisë. Kryetari i Komisionit të Posaçëm Parlamentar tregoi volumin e punës që është kryer në tre dokumentet e para dhe tha se gjithkush mund t'i adresohet faqes së re të internetit, në të cilën do të gjejë të gjithë veprimtarinë transparente të komisionit që drejton.
Në gjykatën e posaçme SPAK u kërkua 1 vit e gjysëm burgim për ish nën kryetarin e Kuksit Granit Gjana. SPAK kërkon shpallin e Gjanës fajtor për akuzën e shkeljes së barazisë në tendera. Por në pretencën e saj, prokuroria kërkon konvertimin e dënimit me 2 vite shërbim prove. Për këtë do të jetë gjykata e posaçme që pritet ta vendosë në seancën e radhës. SPAK zbuloi se Gjana me mosveprimet e tij dhe konkretisht mospajisje në kohën e dur me autorizimin për tregtimin e rëndëve djegëse për subjektin konkurues e ka penguar atë që të jetë pjesë e garës, duke u shpallur fitues një subjekt tjetër. Tenderi kishte të bënte me blerjen e 21 milion lekëve të një sasie karburanti. Blokohet tania Moliva, e cila u përfol se transporton të mbetje toksike. Prokuria Durrësit ka ekzekutuar urdhrin për blokimin e saj, duke sekuestruar 102 kontenierët që ajo mbante. 2100 ton mbetje u sekuestrua nga Prokuroria e Durrësit në portin e qytetit Bregdetar dhe bëhet fjalë për anijen turke Moliva, e ankoruar gjatë mëngjesit të kësaj të hënë. Prokuroria e Durrësit me anë të vendimit kërkon marrjen e masave të sendeve të sekuestruara për t'u depozituar në një vend të sigurt, si për sa i përket sigurisë mjedisore dhe asaj fizike, nëpërmjet monitorimit të kamerave 24 orë. Sendet e sekuestruara të mbahen në gjendjen që janë pa u proceduar me hapjen e tyre. Praktika e mbajtur për ekzekutim të dërgohet menjëherë në prokurorinë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm në Durrës. E ndërsa Ania është e sekuestruar nga organi akuzës në Durrës, rriti i aksionit të Bazelit me selinë si atë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës reagoi me anë të përfaqësuesit Jim Puket. Është një lajm i mirë që prokuroria vendosi sekuestrën ndaj kontejnerëve. Ne kërkojmë që ata të ruhen mirë dhe autoritetet shqiptare të na lejojnë që ne të marrim mostrat e këtyre mbetjeve dhe së bashku të kryejmë analiza në 3 laboratorë të ndryshëm. Sananien turke Moliva u nis nga Shqipëria në muajin korrik, drejt Triestes e me destinacion Tajlandën, që e refuzoi pas denoncimeve të organizatës rrjeti aksionit të Bazelit, ndërkohë që Prokuroria e Durrësit nisi hetimet më 21 gusht. Skuterat elektrik janë kthyer në mjete problematike si për ata që i përdorin, ashtu edhe për qytetarët që i ndeshin në qarkullim. Sipas Spitalit Universitar të Traumës, numri i aksidenteve me këto mjete është dyfishuar në krahasim me vitin e shkuar. Mesatarisht çdo ditë janë paraqitur në qendra shëndetësore të paktën 2 persona të traumatizuar. Duket një mjet komod dhe i shpejt për të mbaruar punë, por në fakt aksidentet nga monopatet janë dyfishuar 2 vitet e fundit. Sipas statistikave zyrtare të Spitalit të Traumës, vetëm vitin e kaluar patëm 214 aksidente me këtë mjet, ndërsa këtë vit 554 të tilla. Gati 2 raste në ditë, që është një shtim i madh i numrit duke patur parasysh qytetin e Tiranës. Përplasjet me këtë mjet janë të frikshme dhe shumë faktoriale. Përpasojë dhe traumat janë me pasoja afatgjata, deri dhe invalidizuese. Kryesisht mosha e reja dhe dëmtimet që vjen re janë duke fillur nga traumat e kokës, traumat e ekstremiteteve, të gjymtyrve dhe të kolonës vertebrale. Duam të themi që janë dëmtime të rënda ndonjëherë dhe fatale, sepse këta persona ndonjëherë nuk mbajnë dhe helmet ose kasketën, dhe mund të godasin kokën në trotuar dhe mund të pësojnë dëmtime të rënda të kokës, të cilat kërkojnë muaj që të rikuperojnë ose ndonjëherë mund të jetë dëmtime fatale. Edhe mjekët ortoped të sektorit privat po përballen me trauma të shtuara nga këto lloj mjetesh. Vetëm këtë muaj 5 vet. Nga këta 2 janë moshë madhore, 2 janë rini, 3 më të vegjël. Arsyeja është kjo, esin shpejt, nuk mbajnë kursin e vet. Kryesisht në ndodhin faktorat e klavikulës dhe të duarve. Rallë të këmbe. Përdorimi i skuterave në Tiranë është rritur edhe si pasojë ofrimit të tyre me qira nga operator privat. Europa ka vënë ligje të rrepta për këto mjete, madje Franca i ndaloi plotësisht ato 1 vit më parë, ndërsa në Shqipëri nuk ka rregulla të qarta për këto mjete. Ti përdorin me masat mbrojtëse, me kasket, sinjale nëse ato kanë sinjale, të mos ecin shumë shpejt. Mos i përdorni. Nuk janë mjete që duhet përdorni. Kanë mbrapa një risk që peshon shumë. Krahas rritjes së numrit të punonjësve social në shkolla, Ministria e Arsimit dhe Sporteve ka marrë vendimin për rritjen e numrit të efektivëve të sigurisë në to. Për ministren Ogerta Manastirliu, diçka e tillë bëhet me qëllim parandalimin e rasteve të padëshiruara në institucionet shkollore.
Një 15 vjeçar, viktime një konflikti të qasti dhe tre maturant të përjashtuar është bilanci i muajit që po lëm pas në shkollat e qytetit të Shkodrës. Ministra e Arsimit dhe Sporteve Ogerta Manastirliu ka ende vend për të përforcuar marrëdhëniet mësues prind nxënës. Krahas numrit të shtuar të punonjësve social, ministre vuri theksen edhe tek rëndësia efektive të sigurisë në shkolla. Kemi marrë vendimin dhe jemi duke punuar për rritjen e numrit të oficerëve të sigurisë në shkolla, pikërisht për të bërë të mundur një rjet edhe më të fortë parandalimit të ngjarjeve dhe fenomeneve të padëshiruara në shkollë. Manastirliu bëri mjedise edhe për mësuesit, do të ketë role shtesë krahas mësimdhënies. Ne jemi duke përfshirë përpos roleve pra të cilët mësuesit kanë përsa i përket programeve të lëndore që ato ndjekin, edhe role të reja në shkollë, pikërisht të nevojshme për të zhvilluar edhe më tej kapacitetet e shkollës, për të qenë edhe më pranë nxënësve, për të qenë edhe më pranë familjeve, që shkolla të orientojë edhe më shumë në zhvillimin pra dhe kapacitetet individuale të çdo nxënësi dhe për të bërë edhe më shumë përgjegjës për të adresuar ato sfida që sot koha kërkon. Forcimi i rolit të mësuesit, punonjësve social, rritja efektive të sigurisë dhe bashkëpunimi me prindërit janë çelës kyç në perëndimin e rasteve të padëshiruara në shkolla. Rregulloria e re për administrimin e plazheve është mirëpritur nga pushteti vendor. Për kreun e bashkisë Lezhës Pierin Dreu, reforma e hartuar nga qeveria do të sjellë një menaxhim më të mirë të plazheve dhe do të reduktojë konfliktet që jo rallëherë kanë marrë edhe jetë njerëzish. Reforma e qeverisë shqiptare për bregdetin është pritur mirë në Lezhë, zonë e cila ka një vijë bregdetare me gjatësi 26 km. Kryetari i bashkisë Pierin Dreu thotë se shfrytëzimi i rërës nga hotelet e zonës do të sjellë një menaxhim më të mirë të plazhit, duke i dhënë mundësi të gjithë kategorive të qytetarëve për të pushuar. Sipas Ndreut, bashkisi lindë drejta të krijojë edhe një shoqëri aksionere me çmimin e përcaktuar nga Këshilli i Ministrave. Përveç hotelerive, të cilët do kenë sistemin një dhomë dy qatra, nëse për shkakun ka një hotel 100 dhoma, do ketë 200 qatra. Jo siç ndodh sot, për shkakun që ka 20 dhoma, ka 200 qatra. Nuk do ketë më shanse të tillë. Dhe gjithë pjesa tjetër do jetë publike, asnjë nga biçbaret, asnjë nga restorantët nuk do të aksesojë më asnjë shezon. Do jetë pjesë publike komplet. Bashkisë i lindë drejta që mund të krijojë një shra, po me çmim shezonësh që është në limite të përcaktuara nga VKM-ja, nëse do ndodh. Vendimi i Këshillit të Ministrave ka hyrë në fuqi dhe duke nisur nga sezoni turistik i vitit të ardhshëm, plazhi do të shfrytëzohet vetëm nga hotelerit. Ku është përcaktuar çdo dhomë do të ketë dy çadra. Në këtë mënyrë i jepet zgjidhje dhe konflikteve, u nuk kanë munguar as viktimat për shfrytëzimin e rërës në Bregdet, siç është rasti i ndodhur pak vite më parë në Velipoj. Komisioni Europian pritet të kërkojë Kosovës dhe Serbisë që të ndërmarrin hapat më njëherëshëm për zbatimin e marrëveshjes së arritur vitin e kaluar në Ohër. Diçka e tillë cilësohet si prioritet edhe në draftet e raporteve të progresit të dy vendeve që miratohen në fund të këtij muaji në Bruxelles. Radio Evropa e Lirë ka publikuar pjesë nga draftet e raporteve vjetore të progresit për Kosovën dhe Serbinë që pritet të miratohen në fund të muajit në Bruxelles. Në dokumentet paraprake, Komisioni Evropian vëren se rrugëtimi i dy vendeve drejt bashkimit evropian është i kushtëzuar me procesin e normalizimit të marrëdhënieve, tashmë i kthyer në detyrim për të dyja palët. Kosovës dhe Serbisë u kërkohet që të shmangin akte dhe retorikën që rrezikojnë stabilitetin dhe që nuk janë në përputhje me procesin e dialogut mes tyre. Serbia kritikohet se nuk ka ndërmarrë hapa për të vënë para drejtësisë organizatorët e sulmit në Banjsk, ndërsa i kërkohet që të nisë njohjen e dokumenteve dhe simboleve të Kosovës. Procesi i normalizimit të marrëdhënieve vazhdon të ndikohet nga hapat e pamjaftueshëm të Serbisë për të marrë përgjegjësi dhe për të nxjerrë para drejtësisë organizatorët e sulmit të dhunshëm nga serbët e armatosur të Kosovës ndaj policisë së Kosovës më 24 shtator të vitit 2023 në Banjsk, që ishte përshkallëzimi më i rëndë në vitet e fundit, thuhet në raportin për Serbinë. Në atë dokument vlerësohet se tensionet në veriun e Kosovës, të banuar me shumicë serbe, mbeten të larta. Ndaj Prishtina kritikohet për hapat e pakoordinuar të ndërmarra nga autoritetet së fundmi, të cilat kanë nxitur tensione në atë pjesë të vendit. Komisioni Evropian i kërkon gjithashtu Kosovës të nisë themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, sipas propozimit evropian, i cili u është dorëzuar palëve në tetor të vitit 2023. Dokumenti përsëritet se dy vendet duhet të zbatojnë të gjitha marrëveshjet e dala nga dialogu dy palësh, pasi në të kundërt do të përballen me pasoja në rrugëtimin drejt Bashkimit Evropian. Paketa e zgjerimit dhe raportet e progresit për 10 vende, përfshirë Kosovën e Serbinë, miratohen më 30 tetor nga Komisioni Evropian.
Partia e qendrës së djat në Bullgari, GERB, fitoi zgjedhjet parlamentare të së dielës, por subjektit politik që uthiqet nga ish kryeministri Bojko Borisov, do t'i duhet të kërkoj koalicion që të mund të formoj qeverinë e re. Si pas rezultateve paraprake të publikuara nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor në Bullgari, partia ish kryeministrit Bojko Borisov, GERB, fitoi mbi 26% të votave, duke e bërë atë fituese të zgjedhjeve të së dielës. Ky subjekt politik tashmë duhet të nisë punën për të krijuar koalicion që të mund të formoj qeverinë e re. Si pas rezultateve paraprake, Partia Reformiste ne vazhdojmë ndryshimin, doli e dyta me 14.7% pas numërimit të më shumë se 82% të votave, ndërsa Partia Ekstremit të Djatë Rilindja doli e treta me 13.8%. Zgjedhjet e së dielës të shtatat në 4 vjet u zhvilluan pasi asnjë parti nuk mundi të formonte qeverinë pas zgjedhjeve të parakohshme të 9 qershorit të këtij viti, ku pjesëmarrja në votime ishte shumë e ulët. KTTH-n lideri i GERB Bojko Borisov falenderoi votuesit për mbështetjen e tyre dhe tha se partia e tij do të formonte një qeveri të re. Ne do të punojmë së bashku me të gjithë partitë përveç Rilindjes, u shpreh ai. Bullgaria nuk ka arritur të formojë një qeveri të qëndrueshme që nga viti 2020, kur vendi u përball me protesta masive kundër korrupsionit, të cilat çuan në rrëzimin nga pushteti të kryeministrit Bojko Borisov. Vendi më i varfër i Bashkimit Evropian ka nevojë për një qeveri të qëndrueshme dhe funksionale, që të shtohen fondet nga bloku dhe të nisin procedurat për adaptimin e euros. Për shkak të mospërmbushjes së objektivave për të ulur inflacionin, Bullgaria ka shtyrë dyherë planet për të bashkuar me eurozonën, proces që është parashikuar të përfundojë më 25 janar të vitit të ardhshëm. Sekretari i Përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte njoftoi KTTH-n prezencën e trupave të Koresë së Veriut në Rusi. Ai e konsideroi këtë një përshkallëzim të rëndësishëm, pasi sipas tij tashmë konflikti mund të zgjerohet edhe përtej Ukrainës. Shefi NATO-s Mark Rutte ka njoftuar se Alianca Ushtarake ka konfirmuar praninë e trupave të Koresë së Veriut në rajonin e Kurskut në Rusi. Në një konferencë për mediat nga Brukseli KTTH-n, Rutte cilësoi këtë situatë një përshkallëzim të rëndësishëm në konfliktin e vazhdueshëm mes Rusisë dhe Ukrainës, duke theksuar se kjo tregon dëshpërimin e presidentit rus Vladimir Putin pas humbjes së më shumë se 600.000 ushtarëve. Rutte theksoi se forcat ushtarake të Koresë së Veriut përbën një kërcënim për sigurinë euroatlantike dhe atë të Indo-Pajisorit. Komentet e tij erdhën pas një takimi me një delegacion të Koresë së Jugut dhe diplomat të 32 vendeve anëtare të NATO-s. Ai shpjegoi se alianca është duke u konsultuar aktivisht me Ukrainën dhe partnerët në Indo-Pajisor për këto zhvillime dhe se do të diskutojë për situatën me presidentin e Koresë së Jugut dhe ministrin Ukrainas të mbrojtjes. Shtimi i mirë ushtarëve të Koresë së Veriut në konfliktin më të madh në Europë që prej luftës së dytë botërore do të rrisë edhe më shumë presionin në ushtrinë e Ukrainës, si dhe rrezikon rritjen e tensioneve gjeopolitike në gadishullin Koran, vlerësojnë zyrtarët perëndimor. Teksa presidenti rus Vladimir Putin synon prej kohësh të reformsoj rendin global. Javën e kaluar ajo organizoi samitin e BRICS-it, ku morën pjesë lider të rëndësishëm si ata të Kinës dhe Indisë. Dy muzikantët e mirënjohur Robert Radoja dhe Gianni Cicco këshillojnë brezin e ri të shfaqë sa më shumë elemente artistike në këtë event, por duke mos u shkëputur nga element tradicional bëhet fjalë për festivalin e fundvitit në RTSH, duke qenë edhe pjesë e grupit këshillimor të këtij festivali, atij të 63 të këngës, ata e konsiderojnë atë si mundësi për të rritur vlerat artistike muzikore. Në prag të festivalit të 63 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar, artistë të mëdhenj që kanë ngjyrë në muzikën shqiptare dhanë disa këshilla për brezin e ri të këngëtarëve që ngjiten në skenën e festivalit. Robert Radoja, Gianni Cicco, dy muzikantë që kanë qenë pjesë e disa festivaleve, të cilët së bashku me regjisorin Albert Minga, si anëtar të grupit këshillmor të festivalit të 63 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar, thonë se rrymat apo porositë e reja muzikore nuk duhet të zhduken elementët tradicional të këngës së lehtë shqiptare. E para pun është fillon tek fjala, tek teksti. Pastaj sigurisht e ilustron ose e gjallëron muzika dhe i treti është këngëtari. Ne këto i kena kthy përmes. Na bajmë të parin këngëtarin, të dytën e të fundit tekstin. Nuk është shumë e bukur, sepse menimi i një poetit është ma përgjithësus edhe ma largë pams. Duhet këtë një gjurë në kohës, pa tjetër, duhet vi fryma e re, por duhet lokomotiva të rejtë dhe vagonat.
që shtradita. Ky raport është shumë e rëndësishëm. Besoj që Radio Televizion Shqiptar ka mundësi të zbatojë të gjitha këto. Festivali fund vitit ka nisur numërimin mbrapsht për të sjellë për 5 këngëve Fllatin e Ngrohtë në dhjetorin e ftohtë. Aktivitetet në kuadër të tetorit të librit tashmë janë shtrirë në disa qytete të vendit, duke marrë prej vitesh karakterin e një tradite kulturore. Ato kanë bërë që qendra kombëtare e librit hartojë një kalendar të zgjeruar takimesh edhe ftesash për autor, botues dhe përkthyes nga gjithë Shqipëria. Muaji tetor është cilësuar tradicionalisht si muaj letërsisë, pasi është kthyer tashmë në një muaj festiv ku lexuesit dhe shkrimtarët takohen në veprimtari të artit të fjalës, në panajire librash ku vendin e nderit e zë padyshim poezia. Tetori është i shtrenjtë për shqiptarët sepse në muajin tetor kanë lindur shkrimtarë të njohur të letërsisë shqipe si Gjergj Fishta, Dritora Agolli dhe Migjeni. Qendra kombëtare e librit ka ofruar në këtë muaj një pasqyrë të gjatë aktivitetesh. Është muaj të cilin ne i dedikojmë më shumë vëmendje autorëve shqiptar, por dhe rolit që ka libri në diskursin publik përmes një sërë aktivitetesh që nisin pikërisht nga ky hapësirë ku ne ndodhemi këtu në Qendrën Kombëtare të Librit dhe Leximit, për të vjuar në biblioteka, librari, në hapësira të tjera publike kudo nëpër Shqipëri. Është shumë e rëndësishme ta shohim librin si një proces të rëndësishëm të rritjes së kuotave të njeriu në të gjitha hapësirat e tij, jo vetëm në hapësirën personale, por edhe në hapësirën e cila na lidh me shoqërinë, na lidh me integrimin, kështu që në këtë kontekst duam të vendosim theksin pikërisht tek roli që ka libri si një mjet tepër i rëndësishëm për zhvillimin e qenies njerëzore. Tetori i librit po vjen që të zhvillohet prej disa vitesh në vendin tonë, me aktivitete të ndryshme jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytete të tjera, duke bërë bashk autor dhe lexues. Kemi mbritur në mbyllje, ju falenderoj që ndani me ne kohën tuaj, bashkë natën e mirë.